Lëvizja në qytetin e Lezhës vazhdon të mbetet një shqetësim për qytetarët. Dëmtimi i rrugëve gjatë hapjes së kanalizimeve për usjellsin e ri nuk ka gjetur zgjidhje pasi kanalet nuk janë mbyllur. Për pasoi, rrugët kanë mbetur të dëmtuara. Balta në Komeshi dhe pluri ditëve me diell shoqërojnë për një vit i banorët e Lezhës. Gjenja rrugës është skandal. Asë qaf kërët kush për këtë punë. Kena një shtet jashtë zakën të kesh. Makinat na i ka dëmtu, na ka dëmtu tronët, ato na dëmtu jetën tonë. Ose u zdi kush që me jo, ku njani thote ka bashkia që i shteti, ku kanë bërë grova grova. Fukara leku me i kra, rrugët me një kra, dhe përfundimisht kena kry punë fix fare. Nuk ka kur shkoj ma. Shumë, dëmtona do mjetët na stresone e gjithka, fëmijët e gjithka. Jo, si herë, pas një herë, Lezhë ka meritu të shka ma të bukur. A me shtirë me Lëviz? Shumë vështirë është me Lëviz dhe shumë e pa këndshme. Mes dilemave për të gjetur detyrimin e palëve, mes bashkisë dhe firmës kontraktuese, Lezhë shfaq një pamje as pak të denjë për një qytet turistik dhe historik.